para 40 vjet, Alberto Gutierrez Giron e ka kaluar jetën e tij vetëm në malet e Nicaraguas. Ai ka gdhendur një shkëm prej 9 metrash në plot 9 dekada. Kur e filloi këtë, Alberto tregon se të gjithë e mendonin si të çmendur, sepse kalonte një pjesë të madhe të kohës atje. Ai shprehet se e ka pasur ëndër që kur ishte 9 vjeç dhe se pëlqente jetën në male, duke eksploruar dhe gdhendur në gurët e veçantë. E fillova punën kur isha 37 vjeç. E kisha ëndër t'i tregoja gjeneratave të reja punën e skulpturave të punuara me duart e mia, shprehet Gutierrez. Pas 40 viteve në kryeveprën e tij mund të shihen kafsh, një katedrale dhe kullat binjake të New Yorkut. Njerëzit që dikur thonin se ishte çmenduri tashmë e vizitojnë, ndërsa vetëm në dekadën e fundit kanë qenë plot 30.000 njerëz që e kanë vizituar atë.